Dalë me hangër bukë. Pastaj me. Këto që the gjatë periudhës, gjatë asaj periudhës, vazhdojnë më kështu si shanse, strategji e kështu? Ka shku dikush? Po, më. Oh, gjithmonë. Që është më e keqe që ndodh? Hmm? Më e keqe që ndodh. Sa? 3-4 muaj. Të po. Po. Ç'po? Për herë pa mos ta më pak keq. Hajde, shtet, hajde. Kam i shok që e kam njohë atje. Tani është në Dubai. O zemra sa mirë i ka punët. Për zotin, inteligent shumë. Po Gerta Gixhari plak ka ngel vetëm. Ja mos se s'është vetëm. Se i ka tradhtu gjithë. Jo, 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 se mu s'më ka Po, tradhtu, plak. s'më ka tradhtu mu, jo. Se i ka tradhtu gjithë. Edhe kjo ka edhe ide të keq. Se mirë se e bon vetë lamshin, po don edhe me shku me i kërku falje. Ja, mu s'më E ka kupto. tradhtu. Gerta më ke tradhtu mu, Gerta? Si? A më ke tradhtu mu? Për çfarë? Si ndihesh? Sinqert. Në raport me ty? Shumë rahat. Ndihesh, a, ndihesh në sedër, ndihesh që më ke tradhtu? A Jo. ndihesh që më ke tradhtu në sedër? Me sinqeritet. Unë të kam të tradhtoj Ndihesh që më ty? ke tradhtu me sinqeritet, po pyes. Jo. Jo, po. jo. S'më ka tradhtu. Pse? Po thotë që Gerta i ka tradhtu të gjithë. Edhe rrim qinë kam plak. Rrim qinë kam se psak. Unë pimë. Ky Unë pima, kujto- ul, ul, ul. Ky do të më barazoj mu me Rozanën, nuk jam Jam. Rozana unë. Ja, Nuk më si barazon Rozana, dot po, me Rozanën, dakor? As si Rozana. Qa ka Rozana, ja këtë me të pyet, qa ka Po jo, Rozana? ti do të më krahasosh mu me atë. Po nuk është njësoj, dakor? Rozana, robi mirë, po të bëj be robi mirë Rozana. Për te i loje.